shirdë as për avninja. As për të tjera. Që do më thonë jeni maturti, imagina për ta hiqe hiqe. Ta që zdolin dhe për i tuaj të nësë... Ma ke synin si filigjan, taksirat i don me mzan, taksirat për ty e mu, ty jam dashuru. Me ke je dashuru? Dhe ma që shtatine, dhe dhe pa pushu, do gjët jem të fshati to, do gjët e dhe mu. Dhe dhe ma që shtatine, dhe dhe pa pushu. Fare, a jam burg? Që ke me bon? A që ke një mëna për hajde, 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 hajde. Unë për tëri se jam burg, që të përgjë, unë kështu të ta kaloj. Qysh? Ja. Unë për të shumë për të drejtë rishë. Jene të shumë për i burgu. Së mujna për të maqetë. Ske të drejtë rishë. Ma ke syni, no. Si është pasaj? Ma ke synin si filigjan, taksirat i donë me mzan, taksirat... Ma zonë taksirat i donë! Bahiri, bahiri! Dridhe bashë shtatine, dridhe papushu, do që djetë e shtatin, o, do që edhe mu. Hej, hej, hoppa! Të bëdëm! Bërë! Kënë atë muzikën? Udra? Nuk e zi... Ja, nuk e zi... Ja, ja, ja... Nuk më përqen... Jetën ti mu ma ke zi... U ma ka zi, unë këtu u knaqët ti së... U knaqët ti... A, këtë e gafën? Mu të marrësh... Këtë e drejtë shërbini... Në është cigare të pimë... A, së më... Yes... Sa, kesh aroma... Do vi për ndjava... Bardi... Për kej do vi? Ani... A do një do një thënje kështë ty... Kë e kime ndje... A, si se nuk do na... 90 ditë, sikur 100 koka. Unë jam i bukur dhe vendos të jem i lumtur. Dukesh. Shumë. Edhe të bukur jeni, edhe të lumtur jeni këtu mrenë. Normal, lumturinë e kemi, po bukurinë nuk e kemi. Bukur nuk jemi. Ne jena të bukur në shpirt. Jem rregull? Shpirt jena të bukur. Po, muin më kon edhe i pa shpirt. Kjo është shitore, doni ju morni këtë. A doni në sërë, jene vojnë e sënë. Në sot zi për mu një koktel me të. Një Në hamburger, komplet, ok. Pa tjetë, pëse jo? Këj po që këj kapru ka? Pa dhe mbjerë. Në hamburger, pa kje. Presoj që... Që s'dit është ja dhej? Presoj që të lironi ma shpejt. Që s'dit ja dhej? Qësh? Sa o ka me nejta një orë? Që dhe vim. Për sot në më dhe? Si sot i ja? Një këna që përë. E mërë e sot në sot. Unë e 2, 4, 6, 7. E marrë. E hana është dhe sot. Oj, oj, këtë këtë. E dërzua e hana. I ka me dërzua e hana. I ka me dërzua e hana. Po, e marrë. E marrë. E marrë. E qëtë më bërë e hana. A ti kam qushta. Mi e marrë me. Së po të më të qënë të spitalë unë e ti. Mi edhe në lashtu. Ka futë edhe ca gjana tjera. Ka dalë më nga kanë tjeres. Si i kena atje. A kem shetë koka. Ka dalë më nga kanë tjeres. Në vishë në përpër një jenë. Katerina. E marrë utët? Katerina është si e më e shembulla, më shembulloria, deri tani nga gjithë në banuar. A do një me unetë këtu? Jo, jo, shumë pa një një për... Rrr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 
Kalamshin. Vetëm Katerina na ka ne një ndër banorët më të mirë. Të gjithë kanë qeshur me ne. Edhe ajo, edhe ne do qeshim. E hamë ne sa është gatimi. Ne lëmë. Po që banorët tjerë kanë qesh. E, ditë zeza do vinë për ju, ma jemen. A, se janë të e ditë, ju. Ma jemen, bashkë me Erionin do na keni kundra.